13 vite më parë, një prej biznesmenëve më të rëndësishëm u zhduk pa lënë asnjë gjurmë. Eduard Belegu, këshilltari ish ministrit të ndjer Dritan Prifti, u mbi gjurmët kur brenda partisë së tij kishin nisur konfliktet për interesa në koncensione. Roli i Belegut në tregun e madh të Kromit dhe ujërat që kishte trazuar në biznesin, ku ishin implikuar politikanë dhe personazhe të krimit. Nga përplasjet politike, tek borxhet, aferat me asetet shtetërore. Misteri i madh, me zhdukjen e njeriu të kyç në biznesin e Kromit. Kush e donte të vdekur? Eduard Belegun. Dikura ishte biznesmeni më i rëndësishëm i Kromit në Shqipëri. Prej afro 13 vitesh, nuk dihet asgjë për fatin e tij. Eduard Belegu, një ish funksionar dhe kandidat për deputet i Lëvizjes Socialiste për Integrim, u zhduk pa lënë asnjë gjurmë në 23 mars të vitit 2010 për të mos u gjetur më kurrë. Ai njihej si mik i ngushtë i disa politikanëve të fuqishëm të kohës, e veçanërisht ish ministrit të energjisë, të ndjerit Dritan Prifti. Një biznesmen kontrovers, që kanë shoqëruar driti edhe përplasje në fushën e biznesit. Zhdukja e Belegut ndodhi në kontekstin e një sër përplasjesh në biznesin e Kromit që po merrnin spunto nga disa inspektime të nisura rishtazi. Situata ishte e tensionuar dhe brenda Lëvizjes Socialiste për Integrim, mes dy njerëzve më të rëndësishëm të partisë në atë kohë, Ilir Metës dhe Dritan Priftit. Konteksti i zhvillimeve të kohës e ka shndruar zhdukjen e Belegut në një prej ngjarjeve më të bujshme, që ende mbulohet nga misteri. Por para se të zbulojmë të plot dosjen e timore Belegu, në fillim do të zbulojmë se si ai ngjiti majat në biznes, duke krijuar kontakte të rëndësishme në politikë. Në vitin 2000, Eduard Belegu bën kapërcimin në nivelet larta në biznes, duke krijuar lidhje të rëndësishme. Ai emërohet administratori i kompanisë Darfo Albania, subjekti koncesionar që kishte fituar të drejtën për riaktivizimin e aktivitetit të Ferrokromit në Elbasan, si dhe nxjerrjen e kromit nga minierat e Prenjasi dhe Pojskës. Në vitin 2001, kompania i qishte në pronësi të italianëve të Darfo do të zgjeronte koncesionin edhe me minierat e Bulqizës. Pra Eduard Belegu drejtonte kompaninë që zotronte mbi 95% të aktivitetit tregtar të Kromit në Shqipëri. Për të kuptuar rëndësinë e kompanisë në fjalë, mjafton të themi se plot 5% e depozitave botërore të Kromit në atë kohë përllogariteshin se ndodheshin në Shqipëri. Drejtimi i Darfos i dha Belegut akses dhe njohje në nivelet larta të politikës. Eduard Belegu ishte një biznesmen i suksesshëm. Ai merrej me hidrokarbura, ai merrej me krom, me tregti kromi, që në ato vite ka qenë shumë i suksesshëm. Në vitin 2004, në fillimet e LSI, ai dalloi si një prej aderuesve të parë dhe më aktiv në atë kohë nga bota e biznesit. Belegu ishte antar i këshillit drejtues dhe antar i kryesisë së LSI-s. Mbi të gjitha, ai njihej si një prej kontributorëve kryesor financiar në atë forcë politike. Në botën e biznesit, ai kishte krijuar një profil suksesi dhe shihej edhe nga politika si një kapital, jo vetëm ekonomik, por edhe njerëzor. Miqtë e tij të dikurshëm rrafejnë se Belegu ishte shpeshherë zgjidhje e problemeve të punëtorëve. Në disa episode, ai kishte çuar përkurim jashtë shtetit vartësit e tij. Por këto mbeten thjesht kujtime, pasi nga momenti kur u zhduk, askush prej miqve të dikurshëm të Belegut nuk preferon të flasë për fatin e tij. I vetmi që e bënte ishte Dritan Prifti, por edhe ai nuk jeton më sot. Nisur nga profili i krijuar, LSI i besoi Belegut kandidimin për deputet në zonën e Pogradecit në vitin 2005. Që kontrollojnë sot qeverinë, që kontrollojnë sot ekonominë e vendit. Ai u pas si një ofertë e re dhe mori një numër të konsiderueshëm votash. Por votat ishin të pamjaftueshme për mandatin. Pas betejës elektorale të humbur,
Ai do të rikthejë biznesit dhe drejtimit të kompanisë koncesionare Darfo në korrik të vitit 2006. Referuar ekstraktit të QGB, ai ishte shkarkuar në mars të vitit 2004, por nuk dihet nëse shka kishte bërë kandidimin në zgjedhje. Përgjatë 2 periudhave të drejtimit të kompanisë koncesionare, dyshohet se në asetet e metalurgjikut në Elbasan janë kryer abuzime të mëdha. Referuar dosjes hetimore që Inside Story bën publike për herë të parë, dëmi i shkaktuar shtetit ka të vlerën e 6.4 milionë eurove. Gjithçka lidhej me çmontimin dhe shitjen për skrap të makinerive të ndryshme. Kontrata koncesionare parashikonte rijetëzimin dhe vënien në funksion të plotë të linjës industriale, duke ruajtur asetet që përbënin pronë shtetërore. Kjo dosje do të ishte shoqëruese gjithë aktivitetit të Belegut, që i vije i përballë nga kundërshtarët sa era i u zinte rrugën. Ai personazh u mbajt në një trysni, në një presion, jo vetëm nga grupet e interes, jo vetëm nga kreditorët të mundshëm, por edhe nga institucionet shqiptare, edhe nga pushteti gjyqësor. U hapën çështje, të cilat ndoqën një sag që të ngjan deri diku, sikur kërkonin me do e mos, që ta vinin me shpatulla për muri, qoftë për një përgjegjësi konkrete. Çështja e ka piknisje në këtë telegram të datës 10 shtator 2007, që bëhet publik për herë të parë. Një punonjës i uzinës, i quajtur Dod Macaj, i drejtoi kryeministrit të kohës Sali Berisha. Në material përmendet direkt emri i Eduard Belegut për abuzime me asetet shtetërore. Në datën 8 tetor 2007, dërgohet një telegram i dytë tek kryeministri. Referuar këtij dokumenti që shihni, në 3 tetor të vitit 2007, oficeri i policisë gjyqësore dërgon informacion prokurorisë për vjedhje në uzinën e Elbasanit. Aty sqarohet zhdukja e qindra tonëve krom. Bakri i furrës numër 1 është vjedhur rreth datës 20 mars 2006, për të cilën ka dëshmitar okular dhe dokumente që vërtetojnë prishjen e furrës numër 1 për t'i vjedhur bakrin prej një sasie afërsisht 40 tonë. Janë zhdukur vagonët e ardhur nga minjera e Bulqizës, prenjasit prej një sasie afro 100 tonë. Coptuesi i linjës së kuarcit është zhdukur. Mendohet se është në përdorim nga firma e kuarcit Blac Pogradec. Në kompaninë e kuarcit, ku autoritetet dyshonin se ishte zhvendosur një prej pajisjeve kryesore, ishin aksioner shtetasi Arefi Jakuplari dhe Eduard Belegu. Kjo kompani ishte regjistruar në shtator të vitit 2002 nga Jakuplari. Një muaj më vonë, u bë aksionere me 49% të kuotave zonja Iliriana Belegu, bashkëshorte e Eduardit. Në mars të vitit 2009, vetë Eduardi bëhet aksioner me 2%, dhe tashmë, ai me bashkëshorten kontrollonin shumicën e kompanisë. Por le të kthehemi edhe një herë tek procedimi i prokurorisë së Elbasanit ndaj Belegut. Drejtoria e policisë ka marrë këtë padi penale në 16 janar të vitit 2008. Denoncuesi ishte i njëjtë që i shkruante kryeministrit. Në 8 shkurt të vitit 2008, prokuroria regjistroi procedim penal pa emër konkret të dyshuari. Pra rreth një vit me çështjen, nuk u ndërmorën veprime. Kjo pasi inspektimet e realizuara nga autoritetet shtetërore për përmbushjen e detyrimeve koncesionare nga kompania Darfo nuk kishin konstatuar probleme. Madje oficerët e policisë gjyqësore e morën me rezerva faktin se ndër të tjera, në dëshminë e dhënë nga punëtori, shpreshin probleme personale të tij me të zhdukurin Belegu. Më kanë hequr nga puna pasion dhe disa kolegët e mi kemi dalë në protestë për të protestuar në lidhje me kushtet e punës, diferencimet në pagë midis punonjësve të së njëjtës punë. Mua konkretisht për 5 muaj më kanë ndaluar 64.800 lekë të reja për arsye të tegave të administratorit Eduard Belegu. Ndoshta, problemet ishin mshehur përmes rishfeteve. Por mungesa e padive nga shteti dhe kompania që mund të ishte dëmtuar ishin faktor të rëndësishëm që çështja të arkivohej në sirtar. Historia ndryshoi kur Eduard Belegu po fuqizoi dhe filloi t'u shkaktonte probleme konkurrentëve në biznes. Çështja e vjetër e drejtësisë doli sërish në skenë. Në 11 nëntor të vitit 2009, ndaj Eduard Belegut u regjistrua procedim penal. Ky është dokumenti i firmosur nga prokurori. Urdhërohet regjistrimi i emrit të biznesmenit mes pandehurve. Ai akuzoi për vjedhje, duke shpërdoruar detyrën.
Së bashku me Belegun, u morën të pandehur varësit e tij, Tonin Gjonaj, Nikolin Gjonaj, Fatos Pengu dhe Artur Belegu. Të gjithë ta shtetas ishin përmendur në dëshminë e punëtorëve për nxjerrjen jashtë funksioni të aseteve të kompanisë dhe shitjen e tyre për skrap. Katër persone janë arrestuar të akuzuar për abuzime financiare në koncesionin e kompanisë Darfon e Elbasan. Prokuroria e Elbasanit ka nisur hetimet në procedimin penal ndaj shtetasve Eduard Belegu, ish administrator, ndërsa Disa ditë më vonë, biznesmeni Belegu do të vijej në pranga në një operacion demonstrativ. Ndalimi i tij u bë pranë zyrës që sapo kishte marrë pranë Ministrisë së Energjisë dhe Industrisë. Kjo çështje ka shumë drithije. Kush ka luajtur rolin determinant që ky person të intimidohej, ky person të detyrohej të bënte diçka dhe ky person më pas për shkak të kësaj të kthehej në një shinjestër dhe pastaj të humbte gjurmët. Referuar këtij dokumenti, ministri i kohës Dritan Prifti sapo e kishte emëruar këshilltar për minierat Belegun. Një prej pistave që është hetuar për zhdukjen e tij lidhet pikërisht me detyrën në Ministrinë e Energjisë. Sapo ai u emërua, qindra leje minerare ndaj subjekteve që operonin në Bulqiz dhe minierat të tjera kromi janë nënshtruar verifikimeve. Këto verifikime janë ndërmarrë bazuar në informacionet se një pjesë dërmuese e galerive ishin në shfrytëzim nga kompanitë e lidhura me krimin dhe politikën. Unë kam thënë që u bë ajo Bulqiza vrima për të përfituar gjithë miqtë e atyre që ishin në pushtet në atë periudhë. Si njohës i mirë i sektorit nga vinte edhe vetë, Belegu ishte angazhuar posaçërisht në këtë drejtim. Kjo i shtoi armiqt jo vetëm në biznesin e kromit, ku ai vetë ishte lojtar, por edhe brenda mazhorancës. Kjo ka qenë një çështje e cila është ndjekur në çdo detaj, në çdo hollësi dhe në çdo fakt që paraqitej, për vetë faktin se me kalimin e ditëve çështja pati mori një korrelacion shumë të rëndësishëm publik, mori një rëndësi shumë të madhe për sa i përket mënyrës së zhdukjes, formës së zhdukjes. Fijet e shumë funksionarëve shkonin drejt bizneseve që po dëmtoheshin për palishmëritë e konstatuara gjatë inspektimit të licencave. Ky ishte edhe momenti, kur dosja e vjetër u nxor nga sirtarët. Pas firmosjes së urdhrit për marrjen si i pandehur në datë 11 nëntor, Belegu do të prangosej disa ditë më vonë në 17 nëntor 2009. Po atë ditë, ministri Dritan Prifti firmos shkarkimin nga detyrat e Eduard Belegut, një prej njerëzve më të afërt të tij. Ai sqaroi aso kohë në daljet për mediat se nga bisedat që kishte pasur, këshilltari kishte konfirmuar mbylljen e çështjes me drejtësinë. E kam pyetur para se të filloj punë nëse ka ndonjë problem me drejtësinë dhe më tha që ka pasur problem të vjetër, por për një vit e gjysmë nuk e ka thirrë më njeri, pra çështja konsiderohet e mbyllur. Absolutisht nuk ka pas asnjë lloj konflikti, jo vetëm për emërimin e tij, po as për ndonjë emërim tjetër në ministri. Gjithçka ndodhi në sfondin e një përplasje të fortë brenda radhëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Një përplasje që do të dilte në publik me publikimin e video përgjimit të famshëm Meta Prifti. Vetë Dritan Prifti do t'i thë akuzat të ashpra, duke ngritur hije të forta dyshimin ndaj kundërshtarëve të tij për zhdukjen e Belegut. Këshilltari im Eduard Belegu është arrestuar me bujë pa shkak të përligjur dhe për të më kërcënuar mua si ministër. Nëse hetohet deri në fund zhdukja e ish-këshilltarit tim, mund të jetë mbasi një nga hetimet e shekullit në këtë vend. Çdo njeri i cili ka probleme me zbatimin e detyrës tij apo detyrimeve ndaj ligjit duhet përgjigjet. Dhe e theksoj edhe herë tjetër, prokuroria dhe organet e zbatimit të ligjit do të kenë gjithnjë mbështetjen time më të plotë. Ka pasur një përplasje dhe të mëdha, duhet parë edhe në kontekstin historik të asaj kohe, përplasje të mëdha politike që ndodhen brenda një partie, akuzat të ndërsjella e tjera e tjera. Duhet parë që përtej këtyre akuzave çfarë luhej në mënyrë të nëndeshme, kush ishin çështjet konkrete të nxehta që përfshinin edhe këtë personazh. Arrestimi me bujë i Eduard Belegut do të rezultonte një bllop. Pas pak muajsh, ai do të liroj dhe procesi ndaj tij vijoi me masën e sigurisë detyrim paraqitje.
Në 26 shkurt të vitit 2010, përmes këtij vendimi, çështja ndaj tij pushohet. Pavarësisht konstatimit të mungesës së shumë prej aseteve të deklaruara të zhdukura, një pjesë e tyre sqarohet se janë rinovuar. Madje, janë kryer edhe kontrolle nga organet shtetërore. Organi shtetëror ka ushtruar kontrolle periodike për kontrollin e zbatimit të marrëveshjes së koncesionit në uzinën e ferrokromit Elbasan për realizimin e investimeve të programuara, si dhe detyrimeve të tjera të përcaktuara në marrëveshje. Në asnjë rast nga ana e organit shtetëror nuk është marrë ndonjë veprim që ka të bëjë me fillimin e procedurave për zgjidhjen e marrëveshjes së koncesionit prej 30 vitesh, apo të jenë identifikuar personat përgjegjës për kryerjen e ndonjë shkeljeje konkrete. Por ajo që sqarohej është fakti se të gjitha pretendimet që ngrihen në procesin penal ndaj Belegut kanë qenë të njohura botërisht nga autoritetet dhe nuk ishte parë udhës për kallëzim penal. Në të njëjtin dokument, konkludohej se dëmi ndaj shtetit në vlerën e 6.4 milionë eurove ishte fakt. Kjo do thotë se zyrtarët ishin në dieni për gjithçka që kompania koncesionare kishte vepruar në uzinën e ferrokromit në drejtimin e Belegut. Për ato që dikur nuk ishin konsideruar shkelje penale, u ndryshuan tashmë që Belegut dikujt i kishte hapur probleme. Përfundimisht, sipas ekspertëve kontabël, shtetit shqiptar i është shkaktuar dëm ekonomik nga shoqëria Darfo SHPK, i cili ka të bëjë me dëmin si pasojë e investimit të pararealizuar në vlerën 3.4 milionë euro, ku penalitetet për investimin e pararealizuar janë në vlerën 2.9 milionë euro. Totali i vlerës së dëmit ekonomik të këtij lloji është 6.4 milionë euro. Nëse do të provoheshin ato akuza, ai nuk do të ishte i vetëm në bankën e të akuzuarve, do kishte edhe funksionarë të tjerë publik. Me shpalljen e tij fillimisht të zhdukur dhe më pas të vdekur, ran të gjitha akuzat sigurisht ndaj tij, por nuk vijuan hetimet për funksionarë të tjerë, sepse fakti juridik, vepra penale konkrete, ishte shumë e gjerë, duheshin zhvilluar hetime të mëtejshme. Në fund, prokurori vendosi pushimin e çështjes ndaj Belegut, duke argumentuar se fakti ndodhur nuk parashikohet nga ligji si vepër penale. Por telashet për Belegun nuk u mbyllën. Më 15 mars të vitit 2010, Prokuroria e Elbasanit rijap hetimet ndaj Belegut. Në argumentimin e dhënë, nënvizohet se abuzimet janë faktuar edhe në vendimin e pushimit të çështjes. Sipas vendimit të ri, prokurori pararendës nuk mund të tërhiqej nga hetimi vetëm për faktin se organet shtetërore nuk ishin ankuar për dëmet e kryera nga koncesionari. Është e pamundur që në një vendim pushimi prokurori të shprehet se një nga arsyet është se nuk ka bërë kallëzim penal organi kompetent që kishte për detyrë të kontrollonte subjektin në fjalë. Në hetimin e ri, kritikoi vendimi i pushimit të çështjes për akuzën e pastrimit të parave. Teksa renditen pronat e shumta të Belegut, nënvizohet një shkresë e Inspektoriatit të Lartë të Deklarimit të Pasurisë, sipas të cilës biznesmeni që kishte marrë detyrë shtetërore nuk kishte bërë deklarime të interesave private. Nga hetimet ka rezultuar se personi në hetim, Eduard Belegu, ushtron veprimtari të palishme në lidhje me blerjen dhe shitjen e mineraleve, e cila shkakton të ardhurat të palishme dhe rrjedhimisht dëmton shtetin. Pra ishte një biznesmen që qarkullonte lek. Nuk e di sa të pastra në 100% ishin këto lek, po tregtia e kromit në atë kohë të linte lek. Ishte fakt se me kontratën koncesionare kishte abuzime, por organet e shtetit nuk ishin reaguar. Reagimi erdhi kur Belegu po u shkaktonte probleme njerëzve me pushtet. Pingpongu i drejtësisë për abuzimet me kontratën koncesionare vijoi, edhe pse akuzat ndaj Belegut u zbutën. Vendimi që e merrte të pandehur për vjedhje duke shpërdoruar detyrën u rrëzua pjesërisht. Në maj të vitit 2010, prokurori firmosi një tjetër vendim që e merrte të pandehur për një akuzë më të lehtë, atë të shpërdorimit të kompetencave. Kjo lidhej me shpërbërjen për skrap të aseteve të uzinës së ferrokromit. Por siç analizuan dosjen hetimore, fundosja e tij mund të merrte pas vetes edhe zyrtar shtetëror që nuk ishin reaguar teksa kontrata koncesionare ishte shkelur. Vendimi që zbuste akuzën ndaj Belegut u mor në një kohë kur ai ishte denoncuar i zhdukur nga familja. Më tepër se akuzat e vjetra, tashmë çështja që kishte marrë interesin kryesor ishte zhdukje e papritur e një prej personazheve më të përfolur të kohës. Goditej ministri Ditan Prifti,
vazhdimisht nga kundërshtarët e tij politik, edhe pse ishte ministër, ndërkohë që këtë njeri që ishte mbas edhe krau i djathtit tij e kishin godit dhe e kishin arrit ta fusnin në burg. Dhe ndërkohë kemi një pjesë të dytë që Dritan Prifti sërish nuk është në gjendje ta mbrojë, dhe ky është goditur, ka qenë në burg dhe tani ka probleme me drejtësinë. Pra këtij njeriu i ka rënë kreditet. Atëherë ç'ndodh? Një criminal mind thotë që këtë njeriu tani mund ta godas për një arsye apo për një tjetër. Ky nuk është më i fuqishëm. Politizimi i çështjes na e vështirësoi në fakt hetimin. Politizimi nga të tëra palët, njëra palë që thoshte ne po hetojmë, pala tjetër që thoshte nuk po hetohet, e vështirësoi së tepërmi çështjet. Por di të them që kjo është një ndër çështje ku prokuroria shqiptare ka një model të kryerjes së veprimeve hetimore. Janë kryer të gjitha veprimet e mundshme hetimore, por jo gjithnjë do arrish në një rezultat konkret. Në 24 mars të vitit 2010, në komisariatin numër 1 në Tiranë, paraqitet bashkëshortja e Eduard Belegut, Iliriana, e cila denoncon zhdukjen e partnerit të saj. Referuar dokumentit në dosjen hetimore, sqarohet se Belegu ishte larguar nga banesa një ditë më parë, në 23 mars, dhe nuk ishte kthyer. Për herë të fundit, ka qenë vllai i tij, Gëzimi, që ka marrë një SMS nga telefoni i Eduardit. Ai më pas telefonon i shqetësuar kunatën dhe i thotë se do shkojë të flasë për diçka, duke i treguar për mbajtjen e mesazhit që kishte marrë. Po më mërzisin pra atë çështjen e vjetër. Do të largohem për disa ditë. Atyre thuaju që jam jashtë Tiranës. Kujdes nga shtëpia. Do të telefonoj vetë. Për rastet e rëmbimeve, 24 orësh i parë, është 24 orësh i vetëm ku mblidhen më shumë të dhëna se në çdo pjesë tjetër kohore më pas. Ajo që ngadalsoi punën e policisë ishte një mesazh ku personi zillte vullnetarisht të largohej. Dhe kjo e uli vigjilencën fillestare, uli reagimin institucional fillestar për të hetuar me shpejtësi këtë çështje. Dhe veprimet që ndodhen ishin të vonuar. Personi jo vetëm e kishte hequr qafe, por kishte shfrytëzuar edhe mundësinë e fundit që jepi me anë të telefonit të binte njerëz të afërm të tij që i shleva dhe borxhet. Pra me një gur kishte vrarë 2 zogj. Pas mesazhit fundit, 2 telefonatat e Belegut janë fikur. Këtu aludimi shkon për shqetësimet rreth hetimit ndaj Belegut për akuzën e vjedhjes së aseteve shtetërore në metalurgjikun e Elbasanit. Por siç sqarua më sipër, dosja e tij ishte zbutur në akuzën e shpërdorimit të kompetencave dhe ai ishte liruar nga qelia. Belegu nuk ishte asnjë interes të largohej për t'u shmangur drejtësisë, pasi në këtë mënyrë ndonte pozitat e tij. Ne e vlerësuam edhe nëpërmjet hetimit të gjithë të shkak të vetzhdukjes së tij në rast se do ekzistonte dhe në vlerësim të gjitha rrethanave që ne bëm, në vlerësim të personalitetit të personit, në vlerësim të rrethanave familjare të tij, në vlerësim të rrethit shoqëror të tij, në vlerësim të aftësive të tij, ne menduam që nuk ishte një shkak i mundshëm që ai të bënte një vetzhdukje. Ditët e para pas marrjes së denoncimit, veprimet e policisë kanë qenë mjaft të ngadalta, pasi pista kryesore që u ngrit fillimisht ishte ajo e largimit të qëllimshëm të Belegut. Dyshimet në këtë pistë bazoheshin tek problemet që ai kishte me drejtësinë, por edhe konfliktet të dyshuara në biznesin e kromit. Madje siç duket në dokumentet e dosjes hetimore, familjarët dhe të afërmit e Belegut u vunë nën përgjim nga policia. Me qëllim marrjen e të dhënave për të identifikuar autorët e mundshëm të këtij rëmbimi, por dhe për të përcaktuar vendodhjen e personit të zhdukur, shtetasit Eduard Belegu, është e nevojshme të vëzhgohen dhe përgjohen të gjithë personat që hyjnë dhe dalin në banesën e shtetasit Eduard Belegu. Për të paktën 15 ditë, oficerët e terrenit mbanin nën vëzhgim vilën e Belegut në rrugën Tre Vëllezrit Kondi dhe lëvizjet e të afërmve të tij. Në një tjetër dokument, autorizohen oficerët e policisë gjyqësore të përgjojnë edhe bisedat telefonike të bashkëshortes së Eduardit. Nga bisedat hyrëse e dalëse të zhvilluara nga këto numra telefoni mund të identifikohet jo vetëm vendodhja e pengut, por edhe autorët e mundshëm të kësaj vepre penale. Në atë kohë, ka reaguar ashpër dhe i ndjerit Dritan Prifti. Ai akuzoi rënd policinë se po i shmangej të vërtetës dhe veprimeve hetimore që të çonin tek zbardhja e ngjarjes. Policia edhe sot familjes së tij thot na thoni ku ka shkuar Belegu. Policia dhe prokuroria nuk e ka marrë në asnjë rast seriozisht denoncimin tim publik se sot i Belegu është dukur nga të tjerë dhe jo vetë. Më vjen shumë keq që drejtësia nuk ka vepruar. Shumë shpejt u kaluat
në kundërsulm duke thënë që ky njeri është vetë zhdukur se kishte probleme. Pra, kishte probleme. Në fakt, ishte arrestuar, ishte qenë në burg, besoj se ka qenë një lojë e policisë për të mos krijuar imazh të keq të vetvetes, edhe për të thënë popullit që edhe sot e kësaj dite bëhet që ky mirë bëri që iku, se ky ishte trafikant, se ky ishte kriminal, koka të hëngshin e tjera. Është e njëjta histori që përsëritet. Ju përdorën mjete dhe metoda shumë teknike të hetimit, operative dhe gjurmuse, të cilat ishin me miratim të gjykatës nëpërmjet prokurorisë për të shmangur këtë pistë. Si thuaç, për të vënë përballë përgjegjësisë edhe vetë policinë e shtetit në kuptimin që derisa nuk kemi të bëjmë me zhdukje, atëherë atë vazhdojmë me versionet e tjera. Mbaj mend që edhe kjo pistë na mori shumë kohë, por mbi të gjitha u realizua përfundimisht si pistë që u rrëzua. Pas kryerjes së përgjimeve ambientale dhe telefonike, prokuroria përfundimisht rrëzoi pistën e largimit të qëllimshëm të Belegut, duke zgjeruar veprimet në pista të tjera. Referuar dëshmisë së zonjës Iliriana Belegu, ditën e fundit, bashkëshorti i saj kishte shkuar të merrte pas një shumë të konsiderueshme parash që e kishte dhënë borxh një biznesmeni. Eduardi do të shkonte në Laprak tek shtetasi Thanas Gjinopulli, i thirrur Nasho, ku do të merrte një sasi dollarash që Nasho ja kishte borxh dhe më pas do të shkonte në Durrës. U fokusua në zhdukjen e Belegut nga një njeri që i kishte marrë rreth $100,000 apo €100,000 borxh. Dhe ky njeri kishte një magazin në afërsi të stadiumit Aslan Rusi. Aty ku gjet dhe makina e Belegut. Gjinopulli, një ish ekspert i kriminalistikës në polici gjatë diktaturës, njihej si biznesmen. Në dëshminë e dhënë, ky shtetas që thirrej me emrin Nasho ka rrëfyer se është takuar me Belegun, pikërisht ditën kur ai u raportua i zhdukur gjatë orëve të paradites. Eduardi ishte parë për herë të fundit i gjallë, pikërisht pranë magazinës së Nashos. Ai është një prej njerëzve të fundit që kishte takuar. Këto të dhëna dhe borxhet të mëdha që ai detyroi Belegut, krijuan dyshime të forta tek grupi jetimor ndaj këtij personazhi. Ai u vu nën përgjim, siç zbulohet në dosjen hetimore. Nga verifikimet e kryera rezulton se shtetasi Thanas Gjinopulli, i cili është personi që ka kontaktuar i fundit me Eduard Belegun. Nga tërësia e provave rezulton e domosdoshme që të përgjohen të gjitha përmbajtjet e bisedave hyrëse dhe dalse të numrave telefonik, celular të mësipërm. Për shkaqe të ngutshme, veprimi duhet të fillojë urgjentisht. Që nga aty nuk patëm asnjë gjurmë të këtij personi, sigurisht ne na detyronte që të vinim në fokus të hetimit ton këto objekt dhe këto personazhe që kishin këtë objekt në pronësi. Për këtë arsye hetimi ka qenë i përqendruar në atë zonë të Tiranës dhe në atë objekt edhe vetë në subjektet që kishin në pronësi këtë objekt shërbimi. Në 24 orëshin e parë, vjen urgjentisht në survejim ato që quhen rrethet e personave të interesit. Kush janë personat që ju intereson të zhdukja, humbja, azgjësimi i një personi? Nuk ka ndodhur kjo. Ose, për disa për tyre, kjo ka ndodhur me shumë vonesë. Në dëshminë që ka dhënë Asokoj Gjinopulli, ka deklaruar se i ka shlyer Belegut një borxh prej $76,000 të ndara në 8 topa, si dhe një letër ku ishin shënimet për kacet e likuidimeve. Ai ka dëshmuar se Belegu mori parat dhe u largua drejt Durrësit, duke i lënë takim pasdite tek noteri. Sipas Nashos, kur është larguar nga magazina, Eduardi ka takuar disa persona në rrugë. Më pas, rreth orës 13:30, Eduardi i ka dërguar një SMS Nashos, ku i ka thënë që ato që më dhe janë $76,000, jo $80,000, dhe i ka lënë takim Nashos tek noteri në orën 16:00. Ai, pra Eduardi në ato orë, nuk është paraqitur tek noteri. Zhdukja për një shumë kaq të madhe parash ishte një pjesë mjaft me interes për policinë dhe prokurorinë. Ajo që binte fort në sy ishin edhe kontradiktat në dëshminë e Gjinopullit. Ai është ballafaquar në polici me bashkëshorten Eduard Belegut.
në një tjetër dëshmi që ajo do t'i jepte më vonë para prokurorit, dalin në dritë disa momente interesante të ballafaqimit me Gjinopullin. Gjatë kohës që oficerët po pyesnin Nasho në lidhje me takimin e fundit të tij me Edin dhe Parat, që Nasho i kishte dhënë Edit në atë takim, unë dëgjova që Nasho nuk ishte konsekuent në fjalët e tij dhe ngatrohej me shifrat, të cilat ja kishte borxh Edit dhe do t'ia kthente. Jo vetëm mungesa e koherencës në veprimtarinë që paraqiste i dyshuari për momentin, sepse duhet jemi korrekt edhe me shprehjet, ai ka qenë i dyshuar për momentin pa asgjë më tepër, ka qenë një ndër pistat që do verifikoj. Jo vetëm kjo mungesë koherence në mënyrën se si ai shpjegonte ngjarjen dhe mënyrën se si ai shpjegonte kontaktin e fundit me subjektin, por dhe mënyra e kryerjes së vet takimit dhe mënyra e komunikimit nëpërmjet mesazheve telefonike na krijoi një përshtypje dhe një bindje që këtu diçka nuk shkonte dhe duhet të kishte thellim të mëtejshëm të hetimit. Sipas dëshmisë, Nasho kishte deklaruar se do t'i kthente Belegut 20 deri në 30.000 dollar nga borxhi që i kishte, dhe jo 80.000, sa deklaroi më pas. Iliriana deklaroi se edhe vetë Eduardi i kishte thënë ditën që u zhduk se do të shkonte te Nasho, të merrte 20.000 nga borxhi, pas saktuar euro apo dollar. Kur dëgjova nga Nasho në polici që i kishte dhënë Edit 8 topa me dollar që bënin shumën 80.000 dollar, unë u habita sepse Nasho kishte premtuar t'i kthente 20 ose 30.000 dhe papritur një ditë më pas në mëngjes i kthen 80.000 dollar. Madje për këtë gjë Nasho e pyeti dhe një punonjës policie dhe Nasho ja tha se unë i kisha gjendje dhe meqense kisha për t'ia dhënë, ja dha shumën më tepër se ç'kisha premtuar një ditë më parë. Bashkëshortja e Belegut konstaton një tjetër mospërputhje në deklarimet e Gjinopullit gjatë ballafaqimit mes tyre në komisariat, që bënte fjalë për shumë reale të borxhit. Nasho deklaroi se i kishte 76.000 dollar borxh Belegut. Por teksa rrëfen një mesazh që i kishte nisur Belegu ditën që i kishte dhënë parat, përmbajtja fliste për 80.000 dollar. Por le të zbuloj mesazhin e plot, që Nasho pretendonte se kishte marrë nga Belegu, për të parë nga afër disa gjëra të dyshimta që analizohen nga bashkëshortja e të zhdukurit. Ato që më dhe sot ishin 76.000 dollar dhe jo 80.000 dollar. Nga dhjetori 2004 më këdhën 127.000 dollar. Takohemi ora 16 e noterit të gjykata, Edi Belegu. Ashtu si mesazhi që kishte mbërritur tek vllai i Eduardit, dyshimet janë se ky tekst nuk është shkruar nga vetë Belegu. Mendohet se mesazhi mund të jetë shkruar nga ata që kanë marrë peng dhe kanë zhdukur për të mos u gjetur kurrë. Formulimi i tekstit të SMS-s ishte shumë i hollësishëm dhe Edi nuk ishte në natyrë të formulonte SMS të gjata. Gjithashtu shenja e dollarit e vendosur gjithmonë pas shifrave më bëri përshtypje, pasi Edi asnjëherë nuk e vendoste këtë shenjë pas shifrës, por gjithnjë përpara saj. Jo vetëm kaq, por aty ishin vendosur disa hollësi të cilat Edi nuk ishte pse ti specifikonte në SMS. Për shembull, ai këtë llogari mund ta bënte me Nashon kur ishin takuar dhe s'kishte pse e bënte pasi u largua prej tij me SMS. Nuk mund të realizoheshin mesazhet në atë formë. Ideja është që ne bëm një vlerësim të themi dhe gramatikor të mënyrës së të shkruarit, të mënyrës se si shkruante rregullisht subjekti dhe mënyrën se si kishte komunikuar pasaj me personin e fundit që kishte takuar. Dhe këto na dhanë arsye për të menduar që kjo ishte ky ishte një ndër pistat kryesore të hetimet. Eduard Belegu e kishte takimin e tij të fundit para se të zhdukej me një person i cili i detyrohej shumë të konsiderueshme parash. Për grupin e Timor, kjo ishte një pistë mjaft e fortë dhe e motivuar. Le të kthehemi edhe një herë tek analiza e mesazhit që trajtuam në pjesën e dytë të dokumentarit. Mesazh që është dërguar nga telefoni i Eduard Belegut te biznesmeni Thanas Gjinopulli. Mjaft i çuditshëm ishte fakti se dërguesi i shkruante në fund emrin. Por, ai ishte mes kontakteve të Nashos dhe nuk ishte i nevojshëm si detaj. Në analizën e përgjithshme që bashkëshortja e Belegut i bën mesazhit, aty jepen detaje të panevojshme për një komunikim mes dy personave të njohur prej kohësh. Meqense ky fakt më bëri shumë përshtypje, unë i kërkova aty në moment Nashos të më dërgonte nëse kishte SMS të tjera të dërguara nga Edi. Dhe Nasho më dërgoi dhe 2 SMS të tjera që kishte marrë nga Edi. Njërin prej tyre Edi e kishte dërguar përpara se të shkonte tek magazina e Nashos po atë mëngjes.
Në këto dy SMS unë pa që Edi nuk e kishte shkruar emrin e tij në fund dhe dallova stilin e të shkruarit të Edit. Duke i krahasuar këto dy SMS me SMS-n e parë që shpjegova, më përforcua dyshimi se SMS-ja e fundit që Edi i kishte çuar Nashos mund të mos ishte shkruar nga Edi. Ne arritëm të krijojmë një përshtypje dhe një vlerësim, por duhet të kemi në konsiderat se kjo nuk është shkencë eksakte, është një shkencë e cila është subjektive, por për mendimin tonë me shumë mundësi ato nuk ishin shkruar nga vetë subjekti. Dhe kjo ishte arsye që ne mëshuam fort dhe kësaj piste. Në dosjen e timore, ndodhen një sër aktesh që lidhen me verifikimet e bëra nëpër banka dhe pranë drejtorisë së parandalimit të pastrimit të parave. Në këto materiale, prokuroria kërkon të dhëna për transaksionet mes Belegut dhe Gjinopullit. Pas kontradiktave të asura në dëshmi, prokurori urdhëroi asokohe kontrollin e magazinës së Thanas Gjinopullit. Hetimi i deri tanishëm ka krijuar dyshimin e arsyeshëm se në një ndërtesë në rrugën e Durrësit, ku ndodhet magazina pronë e shtetasit Thanas Gjinopulli, mund të ketë sende e prova materiale që kanë lidhje me veprën penale për të cilën po kryhen hetime, apo që mund të shërbejnë për sqarimin e rrethanave të kryerjes së kësaj vepre penale. U përdorën të gjitha metodat për të verifikuar veprimtarinë e biznesmenit konkret, u përdorën të gjitha metodat për të gjetur mundësinë e kapjes së ndonjë gjurme, ndonjë të dhëne apo ndonjë prove të tjetërsuar gjatë kryerjes së veprës penale të mundshme që mund të ishte bërë në atë objekt, por nuk patëm asnjë rezultat konkret, asnjë mënyrë për të patur një konkretizim të mënyrës se si mund të ishte kryer vepra penale dhe ishte kryer apo jo. Brenda objektit u kryen kontrollet avancuara me pajisje dhe lëndë që zbulojnë praninë e shenjave të gjakut, por nuk u gjet asgjë. Vetë Gjinopulli theksoi në dëshminë e tij se Belegu, pasi kishte dalë nga magazina, kishte takuar në rrugë 2-3 persona me të cilët po bisedonte. Më pas, ai thotë se nuk di asgjë, veç mesazhit që zbërthye më sipër. 2 ditë pas zhdukjes, familjarët gjetën të parkuar përballë pallatit të sportit Aslan Rusi, por i stradën luksoze të Belegut. Nga këshyrja që u bë, nuk u gjetën shenja gishtrish për persona të dyshimt. Pra, makina e Belegut nuk ishte lëvizur më, pasi ishte parkuar nga vetë ai, para se t'i drejtohej magazinës së Gjinopullit në krahun tjetër të rrugës. Grupi hetimor ka shprehur bindjen se pengmarrja e Belegut ka ndodhur pikërisht në atë zonë, aty pranë zogut të zi. Në magazinën e Gjinopullit nuk u gjet asnjë provë. Ne kemi përdorur të tëra metodat e kohës të mundshme, duke patur dhe ndihmën e organeve ligjzbatuese të huaja, kryesisht amerikane, për të realizuar çdo detaj të këshyrjes së vendit ngjarjes dhe për të patur në konsiderat çdo provë të mundshme që mund gjendej në vend ngjarje. Fatkeqësisht, nuk gjetëm dot asnjë të dhënë konkrete. Unë di që janë bërë dhe kërkime, po perimetri duhet ishte më i gjerë. Ambiente, biznese, magazina, ajo që ka ndodhur me magazinën ka qenë një pjesë e këtyre masave hetimore për të zbuluar të vërtetën me mbjetje biologjike të mundshme, por ai ishte objekti vetëm. Jo, duhet të zgjerohej më shumë perimetri, jo vetëm i personave, po edhe i ambienteve ku mund dyshohej. Dhe kjo mund na vini dhe nga qeliza telefonike, dhe nga vendodhja, dhe nga mesazhet e tjera. Ndërkohë, dëshmia e Gjinopullit për takimin e Belegut me 2 apo 3 persona jashtë magazinës nuk ka të tjera dëshmi mbështetëse. Në atë kohë, nuk ka pasur kamera sigurie që të mbulonin zonën. Është interesant fakti se pa kohë pas dëshmisë, Thanas Gjinopulli u zhvendos për të jetuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në rrjetet sociale është një adresë aktive me emrin e tij, ku në kohë të ndryshme ai ka publikuar foto. Ne jemi përpjekur të lidhemi me Gjinopullin për t'i kërkuar një intervistë lidhur me dëshminë, takimin e fundit me Belegun dhe dyshimet që ngrihen në dosje, por nuk kemi marrë asnjë përgjigje. Në atë periudhë kur u zhduk Belegu, Dritan Prifti, Ministri i Energjetikës, ka bërë një deklaratë shumë të fortë, që shkon te ideja që hetimet nuk janë bërë ashtu si duheshin bërë. Ai akuzon se personi i dyshuar për vrasjen e Belegut, për zhdukjen e tij, është lënë i lirë të iki në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra pa u penguar se kemi një hetim të hapur, të
kemi 2 targetin kryesore tjera. Krijoj një lloj dyshimi, krijoj një lloj amullie, po të themi, në veprimet tona, por i arritëm e verifikuam shumë shpejt. Ai ishte një personazh që kishte dokumentacion për qëndrim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kishte letra konkrete dhe nuk është se patëm ndonjë problem shumë të madh për sa i përket atij momenti të largimit të tij. Por mos harrojmë që duhet jemi më korrekt edhe në kuptimin e mos përgojimit, të themi, të njerëzve dhe të fjalëve, sepse siç u ndoq kjo pistë ndaj këtij biznesmeni, u ndoqën të tërat pistat e tjera të mundshme të konflikteve të mundshme. Tani, do të fokusohemi në një tjetër pistë timi, që nxori zbuluar mosmarrveshjet në biznes të Eduard Belegut. Makina e Belegut u gjet përballë pallatit të sportit Aslan Rusi, me drejtim për në Durrës. Bashkëshortja e tij, Iliriana Belegu, konfirmoi në dëshmi se në atë ditë, pasi të merrte parat tek Thanas Gjinopulli, Eduardi kishte planifikuar të shkonte në Durrës, ku do të eksportojë një ngarkesë e madhe kromi. Në fakt, ai nuk më rriti kurrë atje, pasi u mor peng pranë vendit ku u gjet mjeti. Nuk dihet nëse ngarkesa u nis dhe ku shkuan fitimet. Hetimet në këtë drejtim nuk prodhuan asgjë, pasi nuk ishte të dhëna që të justifikonin krimin ndaj Belegut. Ajo që del nga dosja hetimore janë mosmarrveshjet që Belegu kishte me ortakët e tjerë për ndarjen e fitimeve nga kompania Kuartzi Blac. Referuar dosjes hetimore, biznesmeni Arefi Jakuplari është vënë në përgjim pas zhdukjes së Belegut. Nga hetimet rezulton se abonenti që disponon këtë numër telefoni është ortak me Eduard Belegun dhe me të cilin ka patur mosmarrveshje pronësie, dhe nga bisedat hyrëse e dalse të zhvilluara në këto numra telefoni, mund të identifikohet jo vetëm vendodhja e pengut, por edhe autorët e mundshëm të kësaj vepre penale. Mes personave që janë vënë në përgjim është edhe shtetasi Fatos Pengu. Ky i fundit ka qenë aksioner dhe administrator në kompaninë Kuartzi Blac, dikur së bashku me Belegun dhe Jakuplarin. Nga tërësia e provave, rezulton e domosdoshme që të përgjohen të gjitha përmbajtjet e bisedave hyrëse dhe dalse të numrave telefonik celular të mësipërm. Të flas në përgjithësi sepse këto janë çështje delikate për të folur për sa i përket përgjimeve konkrete, sepse vazhdojnë të jenë të mbrojtur nga ligji mbi sekretet shtetërore, por di të them që nga të gjitha përgjimet dhe nga të gjitha veprimet e mundshme hetimore nuk patëm asnjë rezultat konkret. Fatos Pengu është kushëri i Belegut dhe një prej bashkëpunëtorëve të afërt të tij, edhe në administrimin e kompanisë koncesionare Darfo në Elbasan. Pengu ka qenë një prej personave të akuzuar për abuzimet me asetet shtetërore të metalurgjikut, që u quan për skrap. Përgjimi i ortakëve të Belegut nuk nxori në dritë asnjë të dhënë me interes. Ajo që dihet, referuar edhe dëshmisë Ardian Pengut, vllai i Fatosit dhe kushëri i Belegut, është fakti se ata kishin planifikuar ndarjen e biznesit. Di që kohët e fundit Edi, Arefiu dhe Fatosi po diskutonin mundësinë e ndarjes me vete të tyre në procesin e shitjes së kromit dhe ndarjes së mjeteve që ata mund të kishin në përdorim. Këta të tre kishin rreth 3-4 vjet që punonin si ortak së bashku në shitjen e kromit, por nuk di që asnjëherë të kenë shkëmbyer fjalë të ashpra apo të kenë debatuar në lidhje me ndarjen e biznesit të tyre. Pengu thotë se mes tyre nuk kishte konflikt, pavarësisht se ata kishin diskutuar ndarjen dhe daljen më vete në tregti. Në relacionin e prokurorisë, nënvizohet fakti se konflikti mes tyre lidhej pikërisht me ndarjen e aseteve të kompanisë. Lidhur me konfliktin e përfolur, Ardian Pengu sqaron se vllai i tij Fatosi, së bashku me kushëririn Belegu dhe ortakun Jakuplari, mosmarrveshjen e kishin për një pagesë me një tjetër biznes dhe jo mes tyre. Në fakt, verifikimet e thelluara të prokurorisë në fund hodhën por çdo dyshim në këtë pistë që është përfolur shpesh. Unë kam patur dieni nga kontaktet që kisha me vëllain tim Fatosin dhe me Arefi Jakuplarin që kishin një mosmarrveshje për punën e një pagese të SHT, e cila ende nuk i është dhënë atyre. Ditën kur u zhduk, Belegu ka pasur një telefonat me ortakun e tij Jakuplari, i cili ka treguar se nuk ju duk në gjendje të mirë nga ajo që dëgjoi në anën tjetër. Në telefon, ai dëgjoi një zhurmë të çuditshme dhe zërin e Eduardit që nuk ishte normal. Rreth orës 11:28 më ka telefonuar Eduardi, por unë isha në një lokal me zhurmë dhe nuk i fola dhe ka marrë vetëm pas 1 minute, domethënë 11:29, dhe telefoni është hapur. Unë kam thënë alo. Kam dëgjuar disa tip zhurmash dhe një zë, të marr vetë më vonë dhe më pas do në mbylla telefonin. I kam rënë më vonë rreth orës 12:30 më pas
Binte zile por Eduardi nuk përgjigjej, derisa vonë më del telefoni i fikur. Prokuroria vendosi të pezullojë hetimet, pasi nga të gjitha veprimet nuk u arrit të identifikoheshin autorët e rrëmbimit të Belegut. Në relacionin e mbylljes së hetimeve dhe rikthimit të dosjes në polici, thuaj se dyshimi kryesor lidhej me rrëmbim për shkak të grabitjes së shumës së madhe të parave që Belegu kishte me vete. Dihet që Eduard Belegu kishte me vete $76,000 dhe ka në llogaritë të tij një sasi të madhe lekësh dhe njihet për aktivitetin e tij. Hetimi shkoi te një histori borxhmarrje. Pra kemi atë skemën përmbys që nuk është borxhdhënësi ai që i kërkon llogari borxhmarrësit, siç është rasti klasik, dhe që zakonisht borxhdhënësi shkon dhe godet borxhmarrësin. Po është rasti i përmbysur kur borxhmarrësi godet borxhdhënësin. Në fakt, i vetmi që dinte për shumën e madhe të parave që Belegu kishte me vete, ishte personi që pretendonte se ja kishte dorëzuar aty pranë magazinës së tij, biznesmeni Thanas Gjinopolli. Siç analizuam më sipër, hetimet ndaj këtij shtetasi dhe kontrollet në magazinën e tij nuk nxorën në dritë prova. Prej 13 vitesh, lidhur me çështje në fjalë, nuk ka asnjë veprim të ri hetimor. Dosja ndodhet në polici për veprime, por asnjë provë e re nuk ekziston. Disa vite më vonë, Belegu është shpall zyrtarisht i vdekur me vendim gjykate. Zhdukja e tij përbën një prej dosjeve më të mistershme përgjatë 3 dekadave. Mundet të rihapen her pas here hetimet, të lihen detyra konkrete. Ajo sot është një çështje e pezulluar. Dhe policia kriminale në bashkëpunim me prokurorinë duhet të rihapi dhe të shikojë, sepse me kalimin e viteve ka njerëz që flasin, ka legjenda që thuan, qoftë edhe urbane, dhe këto duhen rimarrë në konsiderat për të vijuar dhe për të hetuar pista të mundshme se nga se ky person kush ndikoi në zhdukjen e tij, kush janë autorët e mundshëm dhe çfarë mund të hetohet më tej për t'i vënë ata para përgjegjësisë penale. Kushdo që ka bërë krimin, ka qenë profesionist, që është kujdesur që Belegu të mos ketë një varr dhe trupi i tij të mos gjendet kurrë. Nëse nuk ka trup, nuk vërtetohet vrasja. Në këtë mënyrë, zbardhja e fatit të një prej biznesmenëve më të njohur, që u përplas me politikan dhe njerëz të rëndësishëm, mund të mbetet përjet mister.